Luiz Ejlli dhe Kiaren Tito, me sa duket janë çifti më i përfolur i showbizit shqiptar dhe që mbetën në qendrën e vëmendjes nga të gjithë portalet, të cilët shkruajnë non-stop për ta. Nisëm nga kjo gjë, Luiz Ejlli është lodhur me lajme të pavërteta rreth tij dhe Kiaren Titos. Kundër të tjera, ai shpesh herë ka hasur disa lajme jo të pavërteta. Kundër të tjera thonë, ku e ke Kiaren? Kiaren nuk është me ty. Kiaren shkon në pushime pa ty. Ti shkon në koncert pa Kiaren. Luiz Ejlli ka mbyllur gojën të gjithë atyre që kanë folur për të në këtë video, ku ka postuar Kiaren bashkë me të, duke shijuar një kafe në mbasdite dhe duke bërë mbishkrimin. Ku e ke Kiaren, ku e ke Luizin? Duke bërë kështu që t'ja mbylli gojën të gjithë atyre që flasin për ta.